E kuptova. Mirëmëngjes përsëri, jemi rikthyer në studio dhe na është bashkuar zoti Blendi Gonxhe, drejtori i DRSH DRSH. Është një emër çik i bezdisëm, po bën punë të mirë. Do flasim pikërisht për edicionin e dytë të Automotive Fair Albania, u mbajt në sheshet kryesore të Tiranës. Çfarë risish kishte ky vit? Risia më e madhe ishte që erdhëm në qendër, Tirana qyteti evropian i vitit. Kështu që menduam bashkonim dy gjërat, edhe për një ekonomizim më të mirë të gjithë organizimit, sepse Bashkia e Tiranës është një superfuqi në kuptimin e mbështetjes, kështu që na u gjend më pranë, dhe erdhëm në një vend që ka më shumë vizitor dhe më shumë akses për të gjithë, kështu që e konceptuam edhe indoor dhe outdoor, nga pallati kongresore në dy kate, tek sheshi Italia me një urë që donim të improvisonim idenë e garave dhe të urave që janë mbi pistat e garave, në mënyrë që njerëzit kalonin dhe kalonin në fakt edhe kur kishte gara rreth rrotull pallatit të kongreseve dhe ishte një moment kështu si pak si Monaco, si Las Vegas me hotelin e kuq në fund, pa i thënë emrin hotelit, edhe në fillim menaxheri i hotelit që u ankua se i bllokuam hyrjen, pastaj filluan gjithë klientët e hotelit për pak shkonte rritej çmimi i dhomave të hotelit për shkak të garave. Morëm dhe sheshin në Tereza për gjithë të rinjtë dhe gjithë aktivitetet që donim t'i bënim për rreth qilimit, ku bën një skenë shumë e bukur dhe në këto hapësira kajtë më dha, natyrisht shumë e voliqme për ne që të organizonim një eveniment të këtyre për masave, që nuk është vetëm treg dhe pazar makinash, në kuptimin e thjesht tregimit modeleve të reja apo të çmimeve të tyre, po ishte shumë gjithë përfshirëse dhe vet ata u kthyen në një retreat praktikisht automotiv, të gjithë industrisë, të gjithë automotivit, ku stafet e tyre morën pjesë në ekipe, ku ata sponsorizuan vetë makinat e tyre elektrike, ku morën pjesë në dual track në Champions Race, formati i, si me thënë që niseshe nga dy drejtime dhe finishi ishte për publikun shumë i qartë se kush mbaronte i pari, dhe kështu eliminoheshin deri tek fituesit, që ju po i tregoni në ekran, edhe një situatë që solli në crescendo, një rritje interesit deri të shtunën, kur ishte një si themi gati një situatë magjike, pa dash të lavdroj unë vetën time, po u krijoi një situatë shumë magjike me klubin italian. Blendi ishte me të vërtet shumë e bukur. Se makinat vjetra, e pastaj edhe me GT Grand Prix, që ne si themi nuk ishte një Grand Prix i Mirfield, po ishte një prelud, një demo, tamam, shumë sakt një fjala që thatë, një demo e asaj që ne duam të kemi me motosportin shqiptar, ku duam që tjetë si më thënë, pranë publikut edhe tjetë një gjithë që targëtoj sa më shumë persona në kushte sigurie. Gjithë që ne më nga bëri për shtypje, se kur shkoj vizitoj me Edin, ishte pjesa jashtë, dhe më ishte shumë mirë e organizuar e para punës, ti mere gjithë informacione që ju kishit planifiku me marë, por mbi të gjitha haseshe me disa gjëra të reja për ne, të cilët nuk kemi të fiksuar mbas motorave. E para, vumre marka shqiptare, që na bëri përshtypje, ne nuk e dinim që kishte kompani shqiptare që janë drejt për drejt në fushën e prodhimit makinës. Nuk mendoj që këtu prodhohet e gjithë makina, por gjithsesi asemblohet ose ndoshta. Domethënë dhe gjë e dytë që vura re është të pasionuarit e motorave, që ishin edhe personazhe të njohur, për shembull pas Genzenelin, apo edhe unë pas pam Gendi ka Vespa, ka Vespa. Të pasionuarit e motorave që takoheshin me njëri tjetrin dhe me siguri shkëmbenin ose bënin biznes, nuk e di më se çka ndodhi. U munduam shumë që ta çlironim nga protokollet, ne patëm natyrisht aty kryetarin e bashkisë, është kryeqyteti, po munduam që ta shkriftonim sa më shumë situatën sepse njerëzit janë lodhur me një lloj përsëritje shpesh që ndodh, një lloj propagande që zakonisht në përgjithësi ngarkohet me skema, kupton, edhe donim që të bënim një aktivitet i cili të ishte vërtet shumë i hapur, edhe shumë transparent nga ana tjetër, edhe patëm forume shumë të mira ku kishte 2-3 panelist nga pushteti vendor, 2 nga qendrori, por kishte edhe 4 nga ata që janë kundër shpesh opinionit zyrtar dhe patëm të pashkë. Klima thoni me të rinj, me talente të reja që jepnin zgjidhje ekuacioneve që ju kërkuan për klimën, forumi për Green City, me debate konkrete, dolim me propozime konkrete, vetëm nga panajiri vjetëshëm kemi bërë 4 VKM e 10 raudzime, si vjetë dolim me, pra janë gjëra që nuk janë thjesht vetëm takime, sala konferencash edhe
me u gjend kola në punë. Janë me vërtet takime që prodhojnë politika të reja. Për shumë, promotorat ne jemi keq në planin balkanik, sepse kemi politika të vonuara ose shumë të shumë burokratike ose të pavolitshme, po themi të pa jo nxitse për motomjetet, edhe këtu pam që kishte një debat fort edhe ne reaguam dhe natyrisht do veprojmë më njëherë pas panajrit me ndryshimin e akteve në fuqi për të pas më shumë motomjete, për të pas më lirë motomjete në dyqanet tona dhe për të pas ato të reja me koncesionar të fuqishëm, siç janë rajon që gjë që ne nuk e kemi për momentin. Pra një çdo panajrë mora vetëm një shembull, sjell edhe ndryhyrje në politika, nuk është vetëm një show. Po nga ana tjetër ishte e rëndësishme dhe mund të shikoni vetë se si njerëzit vinin, ishte e rëndësishme që ishte i hapur, i lirë, ishte i gjithë për publikun me akses të lirë. Dhe kishte ato makinat e epokës, ishin gjitha Ferrari. Po, jo të gjitha Ferrari, në fakt makinat e epokës kishte modele të ndryshme, Ferrari ishin tek pjesa e Gran Turismos, e pjesës së makinave pak më të reja, por kishte një buqet shumë të bukur nga klubi historik i Barit, që është partneri jonë tashmë, të cilët na ndihmuan që të sillim dhe dy klube të rëndësishme që ishte Porsche Club Puglia dhe Ferrari Club Italia, që nuk është gjë e vogël të vinë në Shqipëri i organizuar me pilotët e vet. Video e aktivitetit ka shkuar në Maranello dhe do ritransmetohet nga ata për gjithë komunitetin e Ferrarit në botë. Këto janë, si më thënë, edhe akupunktur për vendin, për turizmin, për atë që ne kemi synim kryesor dhe nëse nuk më mërziteni ju, do doja të theksoja që pra ai konceptim që ju keni parë qëllimin e vetëm në qëse ka pasu një prapa qëllim, si me thënë të fort, ka qenë që ne të theksojmë rënjët dhe identitetin tonë. Ne na shqetson situata në njëherë në diskutimet që bëhem për Shqiprin, dhe kështu që si automotorizim shqiptar, kemi menduar që dhe nga ana jonë, të investohemi për të rikujtuar gjithë botës, përveç se vetë sonë, që ne vim nga një automotorizim i cili ka rënjët dhe në shekullin e kaluar në fillim dhe kemi qenë krejtësisht barabartë me gara, me mjete, me marka, me pasion, me pilot e tjerë, por ndërprerja e regjimit na dërmoj dhe na la në një erësirë. Po ti vetë personalisht që në 94 e marrë me këtë punë? Që në 94 e marrë me këtë punë? Po, po, unë e kam këshu si pasion timin personal, ka qëlluar që njeriu... Parkun tënd të automjeteve të jashtë zakonshme e ke kryu që atëre, ishe gjare e çuditshme në Tiranë. Po, sepse unë punoja me të huaj dhe ka qenë parku i tyre, po, unë isha personi që isha kudo në... Dhe pra ideja ishte që dhe kjo që bëjmë është që ne duhet ndihemi aty ku jemi, që ne duhet theksojmë përkatësin ton, identitetin ton, edhe që, si më thënë, natyrshëm duhet të rrimë me partnerët tanë Europian dhe ne jemi atje. Dhe kjo gjë është... Vim të kësaj teme, Blendi. Kam dëgjuar që punimet vazhdojnë në Elbasan për kompleksin e... Po, edhe kjo është një gjipo vjetë. Qa do ndodhi, në kuptimin, qa do presim aty? Ne bëm dhe një upgrade tjetër për të kryuar një hapësirë dhe pak më të madhe për projektin e për qendrat e sigurisë rrugore dhe të testimit që do t'i bashkangjitë kompleksit. Kemi një mbikalim, po punohet me arëshën dhe me autoritetet e bashkin, me FSHZ-n për gjitha akseset rrugët, bypass i ri Elbasanit është miratuar në një formë tillë që të ketë edhe një urë që do jetë ura e automotoparkut, që ne të jemi për më pak se 20 minuta, ne që ecemi çik, po themi edhe me rregulla, mund të shkosh për shumë pak kohë në Elbasan. E themi këtë sepse aksesi në Elbasan është shumë i rëndësishëm, sepse për shembull për rastin e lobimit për Formula 1 që ne po kryejmë, që është ende në fazën e një lobimi, sepse është edhe një aspekt në marrëveshje ekonomike, nuk është vetëm një çështje standarde shpiste, që ne duam të kemi të gjitha dhe do i kemi, por do jetë edhe një marrëveshje ekonomike, siç e thash, pra duhet të ketë një interes reciprok edhe për ata që të vinë në Shqipëri. Aksesi është shumë i rëndësishëm dhe flitet për 90.000 shikues në një ditë. Pra në një fundjavë mund të kemi gati rreth 300.000 shikues që do jenë nga gjithë rajonet. Ky do jetë Grand Prix i Ballkanit, jo vetëm i Shqipërisë. Kështu që ka shumë rëndësi mënyra se si po domethënë do bëhet Grand Prix atje. Ne po mbyllim që nga pikpamja e standardeve i kemi të gjitha standardet. Do të pastaj vendosin ata se do mos ndodhi që ata mos vinë për shkaqe teknike. Pjesa ekonomike është një gjë që lidhet edhe me negocimin që do bëhet nga promotori, nga qeveria, në kuptimin do doj një suport, por llogaritë janë shumë të qarta që nëse ne e bëjmë për ato dy javë, edhe në rast se investojmë një shifër çfarë do qoftë, shifra që kthehet në Shqipëri në kuptimin direkt po dhe socioekonomike mund të superojë 100 milionë euro vetëm. Do kemi ne kapacitet në këtë pjesë Shqipërisë mesme, se këtu për flitë për Elbasan do jetë Tirana patyshim. Për ta pritur sepse pikërisht aty kanë përshtypjen nuk është thjesht tifozët, kanë përshtypjen që vetë skuterit janë
Jo, nuk e di se sa, se sa makina ka një skuteri. Po ta banalizojmë pak, themi Tirana është ajo që e pret me strukturat e veta dhe nëse ti thua është 20 minuta larg nga Tirana, është praktikisht është afër në krahasim me pistat në për shembull, po të shkosh në Austri që është projektuesi tani në austriak dhe ne kemi shumë marrëdhënie me Austrinë dhe projekti i sigurisë rrugore që po zhvillojmë ne po bëhet me OAMTC austriake, është modeli i tyre i familjes Wurz, është një model 30 vjeçar i provuar dhe ne po punojmë me ta. Në Austri zbret në aeroport dhe 3 orë gjysmë nga aeroporti është pista e Formulës 1, pra në Spielberg. Hoteli më i parë me 5 yje është goxha larg nga pista. Pra ne jemi shumë herë më mirë për shkak të pozicionit dhe të mënyrës se si Shqipëria është e ndërtuar e mbledhur. Ne kemi 3-4 qytete, 3-4 bashki, ne njihemi që bëhemi një në këto raste. Kupa Europiane apo Conference Liga, si quaj, ishte intrigues që pritëm gati 40.000 tifoz, 20.000 brenda, 20.000 jashtë stadiumit. Pas një problem me një boom për shtëpitë, qiratë, të gjitha hotelet. Kështu që për ne është një gjë që ky është problemi fundit. Ne këto dim ti bëjmë si organizime. Problemi kryesor joni është që të kemi një marrëveshje sa më të lëvizshme me ata dhe të jetë një gjë që promotori shqiptar mos jetë vetëm barre shtetit, se ne vërtet po bëjmë një investim shumë madh se pista është për gjithë vitin. Dhe është për shumë aktivitete dhe ka një gamë shumë gjerë, si më thënë, struktura që do përfshi. Sjell për Elbasanin natyrisht shumë avantazhe. Por në brenda një viti ato dy javët e Formulës 1 janë një gjë tjetër, është një situatë krejt tjetër. Dhe kështu po ashtu edhe për garat e motorave të nivelit lart. Pra po marrim gradën A në projektin që ne po bëjmë, që është grada maksimale, nuk ka asnjë pistë tillë nga Turqia deri në, deri në Hungari, Çeki diçka e tillë. Pra në gjithë segment ne shtohemi në artën ndërkombëtare dhe vëmë një flamur aty dhe jemi fuqishëm në këtë pikë. Elbasani është në pikën më nevralgjike të rajonit, po sistemon rrugët drejt koridorit 8, kemi shumë afër Tiranës, që thënë, kemi dy porte, kemi aeroportin e Vlorës, si cili do edhe kargo, që është shumë i rëndësishëm për ata. Dhe unë nuk shoh asnjë vështirësi nga kjo pamje. Natyrisht që ato dy javë vendi ndal frymën dhe është një komplet situatë tjetër ku ne presim që turistët gjerman, holandezët e tjerë që do që po e theksoj këtë lobimi më i fortë joni, pra si më thënë argumenti më i fortë i lobimit ton, është kthimi i formulës në Europë. Është për të qeshur ndonjëherë, ndoshta kur e themi kështu, që ne po bëhemi lobus për kthimin e një gare më shumë në Europë, por tifozeria europiane ka kohë që po mërmërit edhe po si më thënë proteston për faktin se garat kanë ikur o në 40-50 gradët e lindjes mesme, o në Baku e në Azi, dhe europiani nuk shkon dot me kamper me familjen atje. Dhe ata duan që ta gëzojnë këtë gjë edhe me plazhe, edhe me liçene, edhe me male, edhe me gjëra. Kjo gjë nuk është vetëm Formula 1 për ne. Është që ne të sjellim dhe një val tjetër të madhe në atë periudhë, e cila rritë 4-5 ditë mrapa, e cila vjen prapë gjatë vitit, edhe kështu që kthimi ekonomik për Shqipërinë është shumë i lartë. Nuk është vetëm automotorizim, nuk është vetëm motorsport, nuk është vetëm pilot, edhe flamuj me tani, me katror bardhë zi. Nuk e di ta kam thënë ndonjëherë apo jo, por ti je nga njerëzit që ke aftësitë organizuese të jashtëzakonshme dhe habitem se si ke shpëtu ti nga bota e televizionit që s'kan marrë për producentë. Ti mund të jesh shumë i zoti për të bërë produksionet për masës shumë të mëdha. Klienti nuk e di, po unë të kam bërë një foto në vendin eksaktësisht kur të kam parë për herë të parë, duke qenë vitin 92, bëj një përvjetor i një eventi, arënja e vdekja e vetë, nuk e di, ka qenë një aktivitet brenda. Dhe ke qenë moderator, e kam fiksu bletë për herë të parë. Kushe di se sa kam bërë, në më thënë. 30 vjetë, ndoshta për herë të parë, ke moderuar një gjithë të tilë të madhe, të mbaj nga Tirandat, që për ne ishin qikë sërisi, dhe, më thënë, dhe për moshën që kishte. Pra, që atëhere, dukej Blendi për aftësitë që kishte për të menaxhuar një event të madh. Pam panajerin këtu për shembull, nuk është se gjetëm në një defekt. Domthonë që na kapte syri, domthonë. Duhet të themi edhe këtë që jemi me këmbë tokë, që un kam një bëj një detyrë dhe kam një privileg të tillë që më jep mundësi të jashtëzakonshme. Ajo punë duket si deri targa të patentës. Po, ta kthesh përgjigjen, ta tham, ishte konstatim jo, po s'e përgjigje fare. Është edhe një lloj fati i mundësive që ajent ka, se është me vetë financim. Është një ndihmë di këto, unë di, pra kam munguar. Kam parë edhe kush ke qenë tek ajenti, më prandaj po them. Po, me të vërtetë është edhe një ekip që, domethënë, enti ka krijuar mundësi që të vinë një ekip shumë i motivuar, janë shumë mirë të paguar. Bëjmë çështë mundu që të jetë një shembull i mënyrës menaxhimit të një gjë që është publike, po që është është pak a shumë si një kompani në kuptimin e vetë financimit, edhe mundohemi që të sjellim aktivitete që të jenë përtej
misionit parë të endit. Këto pjesa kulturore, targat retroja, mjetet që ju that, ka kryu një vetdije dhe na ndihmon shumë në projekte që kemi për shumë për fëmijët e tjerë. Ka pas shumë zona në paneli që njerëzit kanë qenë të angazhuar në projekte përveç makinave. Ja ku e ke mbrapa. Ke një retro mbrapa që është ABC e mjes. Domethënë janë gjitha këto, domethënë që janë elementë që i gjen tani kudo. Ne i kemi vënë, ndoshta kemi qenë ndër të parët, por tashmë i gjen kudo. Edhe gjatë panajrit u shitën, se mora raportin në fund që u shitën rreth 10.000 euro targa. Vintage, me cilat pagat e atyre që punuan nga ne të paktën ato ditë. Udole nga targa. Por ato para shkojnë një pjesë për Ukrainën, për një fond që ne kemi për ndihmën e një lëvizje për Ukrainës, edhe shkojnë edhe për të hequr një material që në magazin është helmus në qofse do ta hidhnim në për scrap, sepse është një alumini i vjetër i cili përdori për targat e vjetra dhe neve mundohemi që me atë të bëjmë 2-3 aktivitete. Po ashtu financohen projektet që ju shikoni. Helmus shumë. Jo për ta pasur në shtëpi, mos u trëm, po ideja është që në kuptimin e trajtimit të si mbetje, do ishte problematike në... Falenderoj shumë. Të urojë gjithë të mirat. Dhe e vjetën tjetër ndoshta do jetë edhe më... Më e madhe. Po, besoj që do kemi një garë më shumë profesionale, do jemi me aktivitetet të reja më interesante me makinat e vjetra dhe të reja. Faleminderit shumë, Blendi. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Pas pak do kemi një çun. Faleminderit Arizin. Që do luaj me Topin edhe me kolegun. Po do heqim këtë se këtu vritëm. Ato patjetër. Braz gjunjët.